Ej, qaj kja të edhe me nishane? Jarë, ja. Kishte ngjitë fëmijë që më qakizin këput se deshte me më kapë mu. A, të kapje? E kapën të asmorë fëmijën e bon mutë. Prezentohë në i herë. Unë jam 10.000 lekshi. Më ka hedhë Gjaja Londrit. A. Po tjerë famos i gëra në njojit për gjepi? Jo, më. Mu më hodhi daje nusës. Ka hedhë. Ka hedhë daje nusës ty. E, më. Ka hedhë daje nusës ty. E, më. E thonë pas taj që s'ka kriz, a hudhe 2.000 lekshë ndasëm? Po pse pish zemë më zemë avlajës ndasëm i në përqef kina ardhë? I ka në i ka dhe dalë gjyne i 10.000 lekshë unë aty, ha? Për qaj 10.000 lekshë do ka për shtje tje 2.000 lekshë? Po për qenë këto që jam më të mdoja se unë, pra në. A do vish kërcesh me? I ka pash zotin se më kanë ardhë dasëmën majt hunës. Më futën ka ushtë të flokë të nusës, më morë frima rash në tokë. Më futën ka ushtë të gjokë si nusës, më morë frima rash në tokë. Wow. Më futën ka ushtë të getët të nusës, i ra vëndri ngrushtë ranë gjithë në tokë. Ku je më peshro? Ma ku je, ma kur? Ma sa ko pa u pa? Njefni, njefni, njefni? Ma, kena studiu 4 vjetë ke njëti portofol. Shne ka shumë? Gyrocaster of life! E, kusht hudhi ty? Shoshnia dhondrit. E, po la no më burë. Se? Po njerëzit e nusës o vla. Hyrë me ina ndasëm, i mori legët i fusin qanë. Dalin jashtë, pësa i fusin gjithë, hyrë me ina, i hudhi sigura legë të veta. O kjo sërgjë hiqë, unë kom një gjyqë nga njerëz të dhondrit, do s'jeli sonde i qonë plot me legë falco. Përveç me, kuptohet, përveç me. Pa, pa, pa. Po që ka thime, që ka thime shumë? Se janë thime, o sa të kosim. Rahala u pengum, turim të avolin me burma. Që ke këtë me? Kam po gjoksin. E përse si bënë e dyja? Po është shumë qakizë, drejtja, se shefi, shumë qakizë. Atë mori qikë se në vjekoja e sa të kosim, më. E, që të në fjim me gojnë edhe, apo i në shtre se ullën e 2.000 lekshën, ha? Le, më burë, më mirë që s'flet me geni. Të njëse? E kom pas dashur, po jemi nda. Po pse? Për mos përputhje kusuri. E, po nëmi zime lekshët, nëmi zime lekshët. Unë jam prerja më e modhe që është hullë. Ne të dy më vjeqë, ne të dy, ne të dy, ne të dy. Pa më vjeqë, pa, ne dy më, ne dy më, ne dy. Po të keken. Erë në kush Jasha! Jasha! Ome, mirë jenje? Mirë me! E, kusht hudhi ty, ma? Mua? Dashnori grus. Qa theti, ma? Ma është gotë se mirë, më si të shkëllë. Më si të shkëllë.